Tani vetëm këtu mos u drejt. Dashuri urrëtie. Si kanë tani? Urrëtie. Urrëtie vazhdon. Dikur ishin shumë dashuruar. Po jo tani vazhdon akoma urrëtie? Sa do ndikojnë në zgjedhje? Se dy janë para zgjedhjeve. Asnjëri as tjetri. Ai është lider në Kosovë, ky është lider në Shqipëri. Tani si arriti Albin Kurti dhe Kosova të jetë kundër Amerikës? Si janë kundër Amerikës ato, janë pro vetes. Si janë kundër Amerikës, po çfarë po Po thon? mos janë kundër Amerikës ato. Me atë për parë deklarata. Po ti je ti kryeministri i Kosovës sot dhe thot ai për të qenë pro Amerikës do lëshosh gjysmën e territorit, çfarë do bësh, do lëshosh? Pse kjo Po ta nuk lëshojnë pushtetin, ta u bën kundër Amerikës për spakun, ai shkajti pak ka veriun e Mitrovicës, e kupton. Do të ti thuaj që Albin Kurti ka drejt? Po jo, edhe me Albin Kurtin, nëse të kujtohet, në njëjtin pozicion ka qenë Ramush Haradinaj kur diskutoi për ndryshimin e kufive. Në njëjtin pozicion ishte edhe Hashimi Shkreci që është në Burg se ja imponon atë. Kurti, një sekondë, Albin Kurti ka bërë fushat me vetvendosje në Tiranë këtu ndaj Tiranës. Kjo është histori tjetër. Pra, histori tjetër. Ta kishin një dashuri të madhe me njëri tjetrin. Po. Dhe këtë dashurinë e kthyn në urrëtie. Dhe ky është këtu ka të bëjë shumë marrëdhënie personale mes tyre. Por që Albin Kurti është në një pozitë të vështirë në Kosovë për çështjen e ndryshimit të kufive, sigurisht është pozitë shumë vështirë. Ki parasysh këta politikanët e Shqipërisë u kthyn kundër Amerikës për shkak të spakut, se i sulmoi spaku. Albin Kurti nëse ka bërë një betejë, po e bën për shkak të kufive dhe territorit të Kosovës. Ishe pro asaj të ashtu quajtur bashkëpunim me Serbinë në kuadër të Schengenit ballkanik? Unë? Po. Jo, më kundër kam qenë gjithmonë. Kundër ka qenë. Po, edhe shumë e thjeshtë, ta shpjegoj.